Partitë politike më të mëdha në vend kanë nisur gjatë kësaj jave me shpalosjen e programeve të tyre elektorale për zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit. Gjatë fundjavës, drejtuesit e partive kryesore kanë organizuar takime me qytetarë në qytete të ndryshme të vendit, çka lë të kuptohet se edhe pse jo zyrtarisht kanë nisur fushata elektorale. Por në qytetin e Durrësit dhe më të rëndësishmi në vend, pas Tiranës zyrtare, qytetarët shprehen skeptik në lidhje me këtë fushatë. Adrianet pyeti sot qytetarët rreth besimit që ata kanë në zhvillimin e qytetit pas zgjedhjeve të përgjithshme, rotacionin e mundshëm politik apo besimin tek qeveria e re që do të dalë pas zgjedhjeve. Qytetarët shprehen se çdo ndryshim I drejtimit të qeverisë në vend zor se do të sillte ndryshime pozitive në qytetin e tyre pas dy krizave me të cilat po përballet ai, që nga tërmeti dhe pandemia e COVID-19. Këtu desh mërohet të bitë një nane edhe stop. Nuk keni më besim se gjërat do shkojnë më mirë? Te cili? Kushdo qoftë. Po këta janë bitë një nane, janë bitë e partijës punës dhe vazhdojnë edhe sot. Besim kemi të gjithë, po ne zgjendemi pastaj. Se fjalë I kemi gjithë mira. Po do të them këtë se kush do vinë këtu, kush do bëjnë. Ne asnjëherë nuk kemi për të bërë hajër. Pse? Tu më dalin çdo ditë parti. Dhe nuk dim asnjëherë se ku do japin. Kush punon në rrjet? Një jo këtu. Ka një vizë gjusë që ka ratë rëmedi. Apo jo? Nuk e nërë me në pa shpi një herë më sy. Nuk e nërë me në pa. Kjo ju ka bërë që t'jeni pesimist për t'artme? Absolutisht, shumë keq, shumë dobet. Asë nuk në fazë dhe bëtë zgjedhës, dhe bëtë zgjedhës. Në vje shumë keq, ne po dhe bëvojnë gjithë. Êshtë për t'arru keq kjo situatë këshu? Shumë. Pa shumë keqë. Nuk dërodhë ma. Të fokusuar në hallë dhe problemet e tyre të përditshme, në Durrës duke se po humbet shpresa për një të ardhme më të mirë.